Vjenit e pare vet është, dhe me thonë, existon ajo friga të qytetarët, nuk mujnë me jetu qysh kanë jetu në rahati. Ka pas disa, kemi ndërmarë disa aksione për me mbrojt atë vendin ku ka Shqiptor Teku, po ato janë primitive edhe nuk durojnë shumë. Do me thonë, vetë iniciativa e qytetarve, kemi bo do mbrojtje, por ato janë diskutueshme sa pe majnat Ortekun e eventual. Ndoshta, ishala nuk ndodh, po pikrisht në atë vend ku ka ndodh Orteku, shumë pak ka investu, bile për qeverin mujmë me thonë se as pak nuk ka investu. Në ato shpia janë të banu ato që nuk janë të shkatrume, në ato shpia ekzistojnë familjet, po jetojnë me frikë, kur është koha ma keqe, zbresin fshat të familjarët, të tafërmit edhe aty, derisa të kaloj ajo koha keqe. Desilo se jednog jutra... Orteku ka ra herët në mëngjes dhe ne nuk kemi dëgjuar. Kemi arë këtu nga fshati, por nuk kemi pasur mundësi me ju ofruar shtëpive, sepse kretë të vend që po e shihni, ka qenë imbuluar me borë deri të ajo shtëpi atje. Bilo ravno sa krovom. Thank you.